është shtyrë përsëri seanca për rastin Sopoti pas kërkesës së avokatit mbrojtës që të ndahet nga dosja proces verbali dhe një së deklaratës së dëshmitarit Ramadan Bajrami të dhënë para gjykatës së Kumanovës gjatë fazës hetimore. Avokati Vullnet Paçuku tha se edhe në seancën e sotme për të disa të nëherë me radhë u dëgjua i njëti dëshmitar, i cili në detaje shpjegon mënyrën se si i është bërë presion për të dhënë një deklarat në favor të pretendimit të pabaz dhe jo korekt të Ministrisë të Punëve të Brendshme, me qëllim që të akuzuarit për këtë rast të nxirren fajtor. Është një deklarat si pasoj e dhunës psikike, fizike, dhune paparë, që kemi provuar dhe me dëshmi tjera, me dokumentacion nga mjekët, me dokumentacion të avokatit të popullit, të komitetit e Helsinkit, të komisionit anketus para parlamentit të Maqedonisë, të gjitha këto dëshmi qojnë vetëm në një drejtim që kjo deklarat me të vërtet është jo ligjore dhe si e tillë ne kërkuam që të ndahet nga dosje. A i tha se akoma nuk kam parashtruar kërkes deri tek prokuroria speciale që të merë zhvillimin e më tutjeshëm të seancave, pasi nuk janë të njoftuar për të gjithë përmbajtjen e materialeve të përgjuara. Megjithatë, a i insiston se janë prezentuar të gjitha dëshmit relevante të cilat dëshmojnë pa fajsinë të akuzuarve. Mendimi im se pa marë parasysh se cila prokurori do të përfajtëson këtë akuzë, përsëri në fund është vendimi i gjykatës, ai i cili është vendimtar dhe kryesor, vendim të cilin unë me patjetër e pres që të jetë në favor të akuzuarve, të lirohen nga akuza dhe nga kjo procedurë që zgjatën me vite tashmë. Rasti i Sopotit në opinion njihet si një ndër rastet e dyshuara se janë të montuara e të ndikuara nga politika. 13 banor të fshatit Sopot u akuzuan për vendosjen e një mine në hyrje të fshatit në vitin 2003, ku si pasoj u vran 2 ushtar të NATO-s dhe 1 civil. Ata u dënuan me 156 vjet burg vetëm në bazë të dëshmisë dëshmitarit të mbrojtur Ramadan Bajrami, i cili më vonë vet e pranoi se ka dëshmuar në atë mënyrë pas keshtrajtimeve policore. Dënimin e vuajtën 5 banor: Sulejman Sulejmani, Samet Lutfiu, Hasan Klaiqi, Shaban Limani dhe Zendel Klaiqi, dërsa 6 banorët e tjerë u detyruan ta braktisin vendin. Më pas në parlament u formua një grup pune i cili miratoi një raport për këtë rast dhe më pas rasti u kthye në rigjykim. Seanca e radhës është caktuar për datën 8 shkurt të vitit të ardhshëm.